Autoriteti Kombëtar i Ushqimit planifikon që gjatë vitit 2024 të analizojë 1300 kampion mostrash për mbetje të pesticideve për produkte të prodhuara në vend dhe të importuara të shpërndara sipas qarqeve. Referuar udhëzimit të Ministrisë së Bujqësisë të publikuar në Fletoren Zyrtare, mostrat do të merren në tregjet me shumicë, pakicë, fabrikat e vajit të ullirit për para dorëzimit në pikat e grumbullimit. Monitorimi i mbetjeve të pesticideve do të kryhet tek fruta-perimet, agrumet, drithrat, bananet e të tjera. Në bazë të situatës mund të bëhen ndryshime dhe përditësime të numrit të mostrave që duhet të analizohen. Për produktet e prodhuara në vend, mostrat parashikohen të merren pas periudhës respektive të vjeljes. Sipas dokumentit për sektorin e kontrollit të mbrojtjes së bimëve dhe inputeve bujqësore në regjistrin e subjekteve për vitin 2024, rezultojnë 2880 subjekte apo afro 4.6% më pak se një vit më parë. Inspektimet dhe marrja e mostrave do të japë prioritet natyrës së aktivitetit të subjektit, riskun që paraqet produkti, frekuencës së inspektimit, rasteve pozitive ndër vitet të njoftuara nga ISUV apo AKU, si dhe problematikave të hasura gjatë kontrolleve zyrtare. Sa i takon importeve do të merret në konsiderat numri ngarkesave importuese, rastet pozitive të rezultuara ndër vite, risku që paraqet produkti, vëllimi i importeve në vit, shteti i origjinës së produktit, besueshmëria e shtetit të origjinës, konsumatorët e synuar si dhe refuzimet të produktit në import që lidhen me problemet e eksportuesit. Planifikimet mujore për marrjen e mostrave zyrtare për analizimin e produkteve për mbrojtjen e bimëve dhe produkte plehëruese janë parashikuar në periudhën kohore kur këto inpute përdoren më shumë.